Policia e shtetit është kthyer në një vegël shtypse në duart e qeverisë. Kjo dëshmohet edhe me shoqërimet e bëra gjatë ditës së sotme të katër organizatorëve të protestës së banorëve të Nënshkodrës. Paulin Maçaj nga Dajçi, Lush Lushi nga Bërdica, Nadir Xhepi nga Bërdica dhe Lulzim Mustafa nga Trushi janë personat e shoqëruar nga policia Shkodrës sepse kanë dalë në një protestë për të kërkuar një të drejtë, atë dëshpërblimit të përmbytjeve. Shkelja flagrante e të drejtave të njeriu, mbajtja atyre me orë të tëra në izolim dhe terror policor tregon qartë se deri ku ka shkuar terrori shtetëror ndaj qytetarëve. Partia Demokratike e Shkodrës mbështet fuqishëm protestën e banorëve të Nën Shkodrës për dëmshpërblimet, ndërsa e bën thirrje policisë së shtetit të respektojë liritë themelore të njerëzit dhe të heqë dorë një orë më parë nga presioni dhe terrori që pushtron ndaj këtyre banorëve.